Atëherë siç jeni në dieni, në vitin 2020, Partia Demokratike ka denoncuar aferën për të tre inceneratorët, ato të Elbasanit, të Fierit dhe të Tiranës. Sot unë isha në cilësi time si kallëzues për inceneratorin e Elbasanit, i cili me sa duket është duke përparuar në hetimet, edhe pas 2 viteve nuk kam përfunduar ende, kam konfirmuar kallëzimin e bërë në emër të Partisë Demokratike dhe gjej rastin dhe publikisht të inkurajoj SPAK-un për të përfunduar hetimet dhe për të çuar përpara përgjegjësisë në mënyrë të plotë të gjithë personat përgjegjës. Keni dini mbi hetimet që po ndiqen për inceneratorin e Tiranës, zoti Bardhi? Jo, nuk ka, siç besoj edhe ju, si ndjekës të afërt të punës SPAK-ut, jeni në dieni që derm tani nuk ka asnjë zhvillim për sa i përket inceneratorit të Tiranës. E përsëris, i kemi dhënë besim SPAK-ut, do duhet të na kthejmë mbrapsh besimin. Qytetarët presin rezultate konkrete për sa i përket jo vetëm këtyre tre inceneratorëve që janë një aferë e pastër korruptive, por dhe për aferat e tjera korruptive që janë denoncuar në SPAK. Prandaj edhe unë gjej rastin t'i nxis për të çuar përpara hetimet. Zëbardi, ato janë edhe sekrete hetimore, por në fakt cili ishte interesi prokurorëve gros kombëtarët e hetimit që kishin ju sot? Është procedurë normale, ligjore, që kallëzuesi gjithmonë do duhet të jap deklarimet e tij mbi kallëzimin që ka bërë. Pra është një pjesë. Zoti Bardhi, ju keni denoncuar zyrtarë të lartë. Mund të dimë emrat e tyre, kush kanë qenë personat që keni kallëzuar? Po, patjetër. Kam kërkuar që të merret në cilësinë e provës edhe materialet, edhe gjetjet e komisionit hetimor parlamentar për inceneratorët. Ka patur një shtesë në kallëzim nga Partia Demokratike mbi bazën e punës së bërë në komisionin e timor dhe kam kërkuar nga SPAK-u që dhe materialet dhe konkluzionet e këti komisionit jenë pjesë e dosjes hetimore. Përsa i përket personave të kallëzuar, është fakt i njohur publik, fillon nga kryeministri Edi Rama e deri tek nëmpunësit që kanë nënshkruar, po themi si pjesë e komisionit dhënien me koncesion. Që është? Janë personat përgjegjës të komisioneve të koncesioneve. Janë në pritshmëritë tuaja hetimet të prokurorisë së SPAK-ut në lidhje me gjithë denoncimet që keni bërë, pasi ju jeni edhe në nivelin e juristit dhe sigurisht që kallëzimi penal që ju keni bërë ka patur dhe argumente dhe prova fakte. Mendoni se SPAK ka shkuar tek pritshmëritë tuaja në lidhje me hetimin e tij? Sigurisht që jo, sepse sako personat përgjegjës të evidentuar në kallëzim duke nisur nga kryeministri Edi Rama, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ministrave Angela Gaçi, dy ish ministrat Gjinuri dhe Ahmetaj, dhe një sër zyrtarësh të tjerë janë sot ende të lirë dhe pa asnjë përgjegjësi, ndërkohë që kanë përgjegjësi ligjore për këtë aferë, sigurisht që nuk janë përmbushur pritshmëritë tona. Por e rëndësishme është që SPAK-u po heton, ka besimin e opinionit publik, ka dhe besimin tim personal, që kështu unë nxis të shkoj deri në fund hetimeve për këtë aferë dhe për aferat e tjera korruptive. Zëbari, nuk është vendi po për një koment për marrëveshjen e djeshme do e njëni. S'kam asnjë koment. Nuk e di pse e lidh, nuk e di pse e lidh marrëveshjen e djeshme me SPAK-un. Nuk e kuptova pyetjen. Faleminderit. Me SPAK-un, ju pyeta ju. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.